Mirë se vini keshat pjesës tretë, përshëndetje dhe mirë se vini në këtë bisedë me formatin podcast, në cilën kam kënaqësinë të kem një personazh që ka bërë gjitha në futboll, ka bërë lojtarin, ndërmjetësuesin, agentin, drejtorin sportiv, quhet Haris Fakiç dhe kam kënaqësinë ta kem sot këtu në këtë bashkëbisedë. Mirë se erdhe Haris. Mirë se vjeta. Faleminderit. Po e vërtet, shumë gjëra ma kam përshtatur që ti bëj, nalë poshtë këto që i the ti, kështu që besoj se në këtë diskutim mund t'i përhapim pak edhe. Je një personazh që ke parë shumë, ke bërë shumë futboll, por këtu te pjesa tretë ne kemi dëshirë ta nisim nga fillimi. Kush është dhe nga vjen Haris Fakiç? Unë jam shkupian, i lindur në Bosnjak me origjinë, i lindur në Shkup. I rritur normalisht në Shkup, atje me vend banim, por shkaku i punës edhe si kam vijuar punët e mi në karrierën time. Normalisht, nga natyra e punës shumë në Livizje, normalisht po vizitojmë shumë shtete, shkaku i transferime, shkaku i punës private, po qoftë edhe me punët që i kum patur edhe me ekipet e futbolit, sepse ju e dini se kam qenë në një ekip më përpara cila ka lëvizur tan kohën. Do të shkojmë te ajo pjesë. Haris, si e nisë me futbollin? Kush të shtyu drejt lojës bukur? Me futbollin e luajtur flas kur ishe fëmijë. Po realisht si shumica e fëmijëve kur nisen që të lozin futbollin është pasioni që e lindet nga vetë natyra, unë mendoj e personit. Ose fëmijës, edhe unë si edhe shumë tjerë, kemi lytur shumë shpesh të lagja, kemi lytur në shkollë, pastaj unë jam nga ato që kum nisur pak më vonë se sa që nisen sot fëmijët, për shembull, nisen edhe nga 6 vjet, moshën 6 vjeçare, 7 vjeçare, unë kum nisur futbolin me 19 vjet, edhe u pa që atëre direkt që jam një talent, edhe u përshtata shumë te klubi i parë ku isha te kategoria e kisha thon u dimleta me të vëzhit çfarë pozicioni luan atko, çfarë roli kanë luan në futboll. Atëre fillova si sulmues, kjo është një moment shumë interesant. Fillova si sulmues edhe isha golshënues shumë gjatë në, domethënë, ndoshta 4 vjet rresht deri në moshën diku 16. 17 isha golshënues i ligave, këto ligave... Skuadrat e moshave. Skuadrat e moshave. Pastaj, kur erda te ekipi par, i atere Sloga Juga Magna të kishte emrin klubi, e lagjes time, në Qajrë. Pra në lagjen e shqiptarve të në Shkup. Sot quhet Shkupi, klubi, dhe me thonë ajo është klubi që është sot me emër Shkupi. Pra vjen nga një dhe skuadrë me ndërim në Gjipin. Po, pra në njëtën skuadrë jemi rritur me ndërim në Gjipin. Edhe kemi qenë edhe bashkë lojtarë, edhe praktikisht atëre u bashkova me 16 vjet e gjys edhe e bona debutimin në ekipin e parë me ekipin Sloga Juga Magna, cila në ato momente ishte kampion i Maqedonisë, edhe ishte një skuadër realisht shumë e fortë edhe me shumë lojtarë të fortë edhe me emër edhe me lojtarë të kombëtarës e Maqedonisë në atë kohë. Edhe besoj se ato ishin momentet ku une u rrita shumë. Haris, ju keni përfaqësuar në një kohë edhe ekipin përfaqësues Maqedonisë, sot Maqedonia e Veriut. Por një pyetje kam, pse zgjati pak karriera si futbollist, e futbollit luajtur flas? Çfarë ndodhi më vonë karrierë? Po pra, une bora një pastaj bora një karrierë internacionale, luajta edhe për kombëtarën, por gati për gjitha moshat nga 16 vjet deri në 21. Isha pjesa e gjitha moshave e kombëtarës e Maqedonisë. Pastaj dola edhe jashtë vendit, kam një divjeçare në ligën sërbe, te OFK Beograd në atë kohë, ishte një ekip shumë e mirë, dijer dulem në Europë, mas Crvena Zvezda se Partizanit, atje ishte një konkurencë me lojtarë të papar, realisht ato janë shumica e lojtarëve kam bërë karriera botnore, kam përfunduar në për ekipe si Chelsea, si Werder Bremen, po une nuk e kisha atë fat, sepse filluan dëmtimet të unë.
Një dëmtim u rekuperova, pastaj një tjetër rekuperova, derin sa nuk e kuptova që du të marrë një tjetër drejtim me vetën time në aspekt sportiv, pra po them, do me thonë, gjatë karierës, u ktheva në Maqedoni, pastaj bona një livizje për seni në Rusi, prap u ktheva, shkova prap në Finland, prap u ktheva, edhe e kuptova dikun në moshën 26-7 që dëmtimet nuk më lejon që të zhvilloj një karriera shtu siq, besoj une me kvalitetin që e kisha, kisha mundësi që të kisha një karrierë më të mirë, por shumë shpesh po ndigjohemi që dëmtimet janë një garësia që edhe futbolist me cilësia të mira që nuk të arrin. Pengon karrierë, pa tjetër. Pengon karrierë në një farë forme. Kështu që kjo ka ndodhur me mua, edhe diku në midis 26 e gjysëm une vendosa që të ndalem me futbolin. Skuadra e fundit për cilën ke luajtur si futbollist, cila ka qenë? Ka qenë Shkendia e Tetovës, skuadra e fundit për cilën kom formosur në kontratë, pastaj kuptova se përfundimisht se kisha një dëmtim me tillë që më nxori jashtë fushës për një vjet. Doktorët më sugjeroan që të ri gati një vjet jashtë fushëve, edhe atëherë vendosa që pra një shqiptar i Sanxhakut, i cili e ka nisur te Shkupi edhe e mbyllte Shkëndija. Interesante, edhe flet shkëlqyeshëm shqipen. Kur niset mendoje si ndërmjetës apo si agent drejtues ose siç përdoret termi në Shqipëri menaxher lojtarësh? Kishe dëshirë të bëhesh trajner apo të vazhdoni një tjetër rol futboll apo më një herë the do bëj këtë pjesë ndoshta ndikuar edhe nga përvojat juaja nëpër kampionate të ndryshme? Ta tham drejtën, ndoshta ajo a trajner apo drejtues apo drejtor sportiv, unë mendoj se këtë drejtim çdo njeri e merë si pas natyres e karakterit apo natyres e njeriut. Une asë njerë nuk e kum po vetën si trener, si drejtus në stol që do drejton në ekipin në fush, edhe nga kjo besoj se tu e pas dashiren që të vazhdoj me futbolin e një farë forme, vendosa që të mire me menaxhime futbolistëve. Edhe këtu filloi gjithçka, pikërisht minjer masi e ndalova futbollin si profesionist, që të mirem profesionalisht me futbollin, erdhi një mundësi edhe vazhdova si menaxher. Si çdo fillim, filloi pak vështirë. Për ne sportdashit kureshtarët e lojës bukur, ana tregon pak një ngjarje apo një personazh që të shtyu drejt kësaj rruge, edhe pastaj do kalojmë edhe te transferimi i parë, no? Absolutisht. Futbollisti u kujtohet goli i parë, agjentëve transferimi i parë patjetër. Po pikërisht kryesori për të jam pjesa e këtij biznesit që dashiroj shumë, është partneri im, e cilin bashkëpunoj edhe sot kësaj dite, nga ajo dita që janë tani 17-18 vite, që jemi bashkëpunëtor, jemi partner, jemi vlezër, kisha thonë, sepse di persona në moment kur bashkëpunojmë 17 vite, dhe me thonë këto kalon edhe një relacion. Shkon për të raportit profesional. Po, edhe arsia ishte shkumi Gjermemeti, a i jeton edhe sot kësaj dite në Vien, mora një telefonat, na ishim shok edhe gama për para, ka një periud kur kemi lytur edhe bashkë futbol. Një kuresi, shkumbini shqiptari cilës trevësh, nga Vien shkumbin Gjermemeti? Nga Dibra e Madhe. Ashtë nga Dibra e Madhe, okay. E Maqedonijës. Falim dirit. Pa. Edhe a i më telefonoj në një dit, edhe tha, mora vesh që e kim dalur futbolin, na njifemi edhe ka ma për para, jemi shok, une jam jashtë tani, nuk jam në Maqedoni, ka kosht që nuk jemi takuar, por a kim menduar do shta se une kam dashiren që të filloj dhe provoj, po më duhet një përkrahje, më duhet një partner, me cilësia si pas mendimin tem që e ke ti, edhe si njëri, pas ta edhe si një potencial në këtë pun që une vlerësoj, që mund të jetë i duhuri, edhe kështu unë i dhash një përgjigje, thash absolutisht po më intereson, besoj se jam person i duhur, hajde ta provojmë edhe ku e dim se si mund të shkojë kjo punë. Kompania sot quhet Serek Sports Management, pa, edhe vërtet ka qenë protagoniste e transferimeve më të bujshme të viteve fundit nga kampionati shqiptar i futbollistëve. Për në Europë kthehemi tani te transferimi i parë që keni ndërmjetësuar. Si ndodhi dhe kush ishte lojtari në cilin ishe protagonisti kalimi ti nga një skuadrë në tjetërën? Transferimi i parë që kemi bo është faktikisht trajneri aktuel i Shkëndijës e Tetovës, Adrian Nuhiu, cili është një trajneri mirë,
Kampion edhe në Kosovë me Dritën. Kampion në Kosovë me Dritën, është një, ka qenë një futbolist shumë i mirë, shumë i shpejt, ka qenë winger, do me thonë, ka qenë Sulmus Krau, edhe ki pikërisht është transferimi i pari joni, edhe na e kemi kaluar në ligën iraniane. Ki është transferi i parë që e kemi bërë na në debutimin. Karierën ton. Po debutimin ton ka qenë një transfer në ligën iraniane. Në Iran e kemi transferuar. Në cilën skuadrë aktivizohen atë kohë Nuhiu? Nuhiu, se më bëjmë men unë, a ishte në pikërisht në Slovoj Homagna. Ok, në Macedoni të verit. Po. Më pas shkurtimisht edhe për vazhdimësin në këtë profesionin e ri. Çfarë ndodhi pas transferimit të Adrian Nuhit në Iran, më pas arritët kontaktonit ju lojtar, apo lojtar ju afroheshin për... Më pas, ta them drejtën, ishte një periud. E dini pse u pyes Hari, sepse këtu në ndjekin djemë të moshës së re, që e kanë dëshirë edhe të vazhdojnë të këtë karrierë. Pikërisht, kam fatin të kemë sot, për krah që të marrim sa më shumë detaje. Të kalojmë sa kemi më shumë mundësi një mesazhe pozitive, sidomos për rinien edhe për futbollistët që e kanë dëshirën që të mirë me futboll edhe që të arrin diçka në futboll. Unë kisha qenë i lumtur që të kaloj kësaj lloj mesazhe. Kështu që sidoqoftë un mund të them që na kemi patur si çdo fillim në çdo punë, edhe te kjo puna kemi patur një periudhë 4-5 viteve që kanë qenë shumë të vështira në fillim, sepse nuk na njifte njëri. Kemi qenë për këtë punë kemi qenë në atë kohë shumë i ri. Besoj se shumë njerëz nuk na mirëshin si persona relevante. Na ka ndodhur edhe ne për të ftuar këtu, domethënë, kur nuk na njihnin, nuk na pranonin ftesën. Po edhe me kalimin e kohës, me punë, me sakrificë, këto ki statusin ndryshon. Kështu ndodhi edhe me ne. Kështu që na luftuam shumë fort, nuk kemi tërhoqur asnjëherë nga ideat e qarta që e kemi patur që do të bëhemi një ditë, do arrim një diçka më shumë në këtë biznes, përsa e këtë menaxhimin e lojtarëve. Edhe mas atë periudën e vështire, 4-5 viteve, filluan transferime më të mira, filluam transferime më cilësore, edhe arritëm që të fitojmë një status, cili pastaj pun mas pune, u zhvillua me kohën. Pa, zhvillohet me kohën më shumë, edhe në këto momente besoj se jemi sa do kudo të njofshëm, sidomos në tregun tonë, edhe besoj se jemi të sukseshëm si menaxher. Haris Faki, që në më pas e njohëm si drejtor sportiv të Skënderbeu i Korçës. Si u afruan në Shqipëri, Haris, çfarë ambienti gjetët edhe pse Skënderbeu ishte ndryshe? Edhe është ende ndryshe në realiteti futbolit në kampionatin lokal, flasë, Shqipëri. Shiko, unë mendoj se Skënderbeu, edhe para se të vija, unë ishte një ekip kogja e pregatitu. Në çdo aspekt, qoftë në infrastrukturë, ishte më përpara nga ekipet e tjera, me kompleksin e qendrës stërvitore, me stadiumin, qiteti ishte me një ambient shumë i dur, si pas me, për një ekip, cila e zhdojre kishte qëtësien e dur, s'kishte presion, cili punonte kundër ekipet, për kundërës ishte qiteti ishte bështetës ma i madhë edhe njerëzit e qitetit ishin bështetës shumë i madhë edhe për krahës shumë i madhë i lojtarve edhe vetë ekipit edhe prezidentit në edhe sot e ekipit e Skënderbeut Adrian Takaj, për cilën kam shumë respekt edhe është një njeri veçante edhe një drejtusi veçante edhe një prezident shumë i madhë edhe ka dëshmuar që me punë edhe me sakrificën që e ka bërë për klubin, edhe gjitha ato arritjet që i ka bërë me klubin. Kështu që ishte shumë një, kisha thonë një fush të pregaditur për hapet që erdhën pas partjes time. Por une kisha dedikuar pak edhe fatit, pak edhe punës tonë, pak edhe klubi vetë që ishte i pregaditur edhe i kishte një ekip shumë me cilësi mrenda, edhe një grup të skëlqishëm në çdo aspekt.
Pastaj në momentin kur erdha un u përshtatën edhe gjërat e tjera, u përshtatën edhe puna jon, edhe afrimet që kemi bënë kohë në tek Skënderbeu, pastaj u lidhën edhe rezultatet, kualifikimet, shitjet. Aty do të vi pyetje tjetër. Ajo është historia që dihet më. Haris, mund na tregosh pak, ne që nuk merrem me këtë punë, si organizohet një ekip që kualifikohet në grupe? Kjo është pyetje që nuk ka një përgjigje, po ka përgjigje. Ka edhe kjo përgjigje, një farë përgjigje mund të jap, do shta nuk do jetë shumë i detajuar, po do jetë në përgjigje, një përgjigje kam. Ajo është që mas pari, para se të kalon ekipit tek cilësia e vetë ekipit, para se të kalonim të ajo pjesa, që normalisht futbolistët janë ato që e dërgon ekipin lart apo poshtë dhe i japin verdikt e përsa e ke drejtimit e rezultateve. Do me thonë, unë mendoj se është shumë e rëndësishme që një skuadër që të jetë i para pregatitun për gjërat të moja. Shka do me thonë kjo para pregatitun? Do me thonë, duhet të ketë kushtet për stërvitje, duhet të ketë ambientin e duhur mrenda skuadrës, duhet të ketë drejtus të duhur, cilin e kanë sensin edhe kuptimin se në çfarë drejtim edhe sa duhet investohet në një skuadër, kështu që janë shumë detaje si para përgatitje për të vish në kulminacione. Kulminacione normalisht e bën vetë futbolistët, por para përgatitjet janë shumë të rëndësishme, nuk është vetëm, do me thonë, po ishte aq let, do me thonë, çdo njëri që ka let, apo ka një buxhet të fuqishëm, mund të besonte që e kishte borë. Edhe kam provuar shumë, edhe kam dështuar. Do me thonë, nuk është përgjigja vetëm tek investimet, nuk është përgjigja vetëm tek grupi i lojtarëve, ose cilësia i lojtarëve, ose pagat e lojtarëve. Se po ishte tek kjo, atëre i binte që vetëm investojmë shumë lek. Atë ja dalim. Edhe ja dalim, po nuk është kjo në flasish pak për përgjigja. Për marrëdhënien me trajnerin Ilir Daja, pasi ai suksesit i ka vazhduar edhe më tutje me klubin e Ballkanit, po që ishte protagonist edhe ai në këtë rrugtim bashkë me ju në kalimin e Skënderbeut në grupet e Ligës së Evropës atyre, por edhe paraqitje dinjitoze. Mflit pak edhe për marrëdhëniet me të, me presidentin, por gjithashtu dhe emocionet vetjake që ti ke përjetuar, sepse padyshim ishte një emocion edhe arritje edhe për karrierën shumë e madhe, edhe për mi personale, është një arritje shumë e madhe, edhe kjo është njëtashtu një pjesë e karrierës time, cila më ka dhënë një drejtim shumë të fuqishëm drejt sukseseve të mia personale, qoftë edhe ajo e agjencionit tonë, sepse dihet që kemi bërë edhe shumë transferime në atë kohë nga Skënderbeu, transferime të bujshme, lojtar cilën ka po diferencën edhe në Europë, edhe ka dëshmuar që jo rastësisht janë shitur, edhe jo rastësisht janë atje ku janë. Një pjesë nga ato edhe sot kësaj dite lozin në nivellet larta, kështu që mendoj se nuk ka rastësi, rastësiet nuk ekzistojnë, edhe kjo është një vërtetim që një klub si Skënderbeu jo rastësisht i ka arritur të ato sukseset mëdha historike, kisha thonë unë. Si ishte pyetja në fund? Pyetja ishte edhe marrëdhëniet me trajnerin Ilir Daja dhe si ai ka dalë, domethënë që një sukses ta kaloi për shembull edhe me Ballkanin. Një trajner që edhe sot e dëshmon me Ballkanin, që është një trajner me shumë cilësi, një trajner që për mua është absolutisht një nga trajnerat më të mirë shqiptar që ekziston. Marrëdhëniet e mia me Ilir Daja ka qenë çdo herë shumë korrekte, shumë profesionale, ajo është një profesionist i papar, prandaj unë mendoj se edhe këtu është qëllësi e suksesit edhe trajnerit Ilir Daja, është një trajner që e një punën e vetë, unë mendoj shumë mirë, është një detajist, është një fanatik për punë, edhe çdo njeri që është vetë profesionist, kësilloj personaje vetëm mund të përkrahi, edhe të fletë vetëm të mirë, sepse janë njerëz që meriton çdo lavdi, kështu që edhe relacioni personali jemi ka qenë çdo herë korrekt. Ndërsa kjo pyetje kishte edhe një bish tjetër, kujtimi më i veçantë i yti nga ato suksese, edhe si përjetim personal, domethënë që i gëzuar, i kënaqur, i lumturuar, ja dola. Suksesi më i madh, përveç suksesi personal e punës tonë me pjesën e transferimeve që kemi arritur që t'i bëjmë, me
për mua ka qenë një moment shumë të veçantë për mbisja e ndeshjes me Mlada Boleslav. Ajo është një diçka që nuk kur në jetën time nuk do e haraj. Kur e shënoj penaltin e fundit Gesi, edhe kur e arritëm që të kthejmë rezultati, ga një rezultat negativ në përmbysje kualifikim të shmandur me penalti me pas përmbysje të do me thonë kemi humbur atje Dinjo edhe plus ato e filluan me 0-1 në Korç në Elbasan në Elbasan ka qendeshja ato e filluan me 0-1 filluan ndeshja 0-1 normalisht, shpresat zvoglon dërmprejet një ondër dërmprejet një realitet sepse na kena me besuar që përsëri mund të arrim grupet. Edhe ka qenë edhe veçantë Harri sepse janë kaluar 4 grupe, nuk ka qenë domethënë zbritje nga Champions, ka qenë 4 skuadra. Kjo është një moment shumë e rëndësishëm që duhet ta cekim. Pas kualifikimin grupe. Prandaj edhe kjo ndeshje, kjo përmbisja me Mlada Boleslav na dha atë frymën e duhur që të presim sa më të përgatitur edhe me një besim të papar për ndeshjen e play-off pastaj që erdhi ndeshja e Rallas kundër Dinamo Zagrebit që pastaj ishte një histori tjetër. Jeni njohës shumë mirë e futbolit në Balkan, edhe si lojtar, por edhe si drejtus. Qëfar për jetime shka pasur të luaj e kundër njërës prej skuadrave më të daluara, nga dishullit, edhe të kalohi Dinamo e Zagrebit, të kualifikohi Skënder Beu Korçës. Si jeni ndjerë? Qëfar emocione shkishte ambientin në atë kohë? E një Dinamo shumë e fort. Ta thamë drejtën atëre, ka ndollur një fenomen, praktikisht kemi vërtetuar që nuk ka diçka e pamundur, si që ka vërtetuar për zditën herë dhe kombëtarja e Shqipëris me kualifikimin që u përserit për në një Europian, që është, unë po them, mu më erdë si një repris e suksesit atërshëm e Skënderbeut, sepse as kush atëre nuk besonte se na mund të bëjmë përseri, por na mërenda kemi besuar. Edhe kjo është përgjigje edhe pse u eliminua Dinamo Zagrebin atë kohë, sepse kemi besuar edhe kemi arritur. Se para se të arrish diçka, dush të besosh. Po ai besimi du të me qenë shumë i vërtet edhe real. Na kemi besuar të një diçka reale që mund të ndodhë, pavarësisht se askush nuk e besonte, por për neve ishte reale që ta eliminojmë Dinamon, sepse ishim i përgatitur në çdo aspekt. Por andaj e lidha me momentin e Mlada Boleslav, se Mlada Boleslav na shtiu besimin, shtoi edhe më shumë. Tepa, akoma më shumë. Edhe kur erdhi ndeshja e Dinamo Zagrebit, na kemi qenë në kulminacionin. Portieri i Dinamos, për shembull Dominik Livakovic, i priste penalti i Brazilit në kupën e fundit botës. Nuk ja doli në Elbasan me Skënderbeun në Korçë. E ke të qartë. Kështu që suksesi është një sukses që unë mendoj se është për një histori, në një histori. Shumë e futbolit shqiptare dhe është një gjë që normalisht unë do i mbajnë mend ato momente derin sa jam gjallë. Për sportdarësit, tifozët edhe kureshtarët e futbolit, normalisht gjithë kemi lexuar, kemi parë ëndra futbollistësh të cilët nuk ja dilin për të kaluar në kampionate më të fortë, edhe pse ndoshta mund të kishin merituar. Më pas nga viti 2014-15 mbrapa, kemi parë kalimet e Olajinkës, Abazajt, Muçit, Bernard Berishës, Dakut, Skukës, ku keni qenë edhe ju protagonist. Detaje nga këto transferime dhe cili ka qenë më i veçanti, nëse mund të ndahen. Mund të shtoni dhe emra tjerë, Liridon Latifi. Kemi bër shumë transferime, sidomos futbolistëve shqiptar. Besoj se jemi favorit për sa e këtë shitjeve të kisha thonë të shitje të ma të bujshme, me thonë. Na për ekipe me emra shumë të mëdha në Europë, përsa e këtë pjesës e lojtarëve shqiptar, me origjinë shqiptar, unë besoj se ndoshta jemi edhe, sa e di unë, ndoshta edhe numër një, përsa e këtë shitjeve e lojtarëve shqiptar. Këto që jemi rove ti janë edhe disa tjerë, me siguri mungon edhe një pjesë të mirë. Tani detaje ka shumë të puna jonë, specifika ka shumë, cilën e kisha dalluar, çdo transferim që e kemi bore ka një moment
me siguri interesant. Mirë, do të pyes për më të vështirin, ose që duke i pamundur për një qast, por ja dolët, do më thënë, që lojtarit kalonte nga një pik A në pikën B, do më thënë, edhe më ndërmjetësimin tuaj, ose transferime më i papritur. Pa, okay. Që kanë gjallë më shumë vështirësi. Mendoj që një nga transferimet më të bujshme që e kemi arritur që ti bëjmë për mu nga kampionati shqiptar, jo me lojtar shqiptar, po nga kampionati shqiptar, në Europë, ka qenë transferimi e Kristala Bazajt në Anderlecht. Edhe praktikisht, na atëre në atë kohë, unë jam konë drejtori sportiv i Skënderbeu, na e kemi ble kartonin e Kristala Bazajt, ka luftetari, kemi pagujtur një çmim e 200.000 euro, që unë mendoj se sot kësaj dite unë nuk besoj se akoma është paguar një karton aq shumë. Nga një skuadër në tjetër në kampionatin tonë. Është Partizani që ka bërë diçka të gjashme me Christian Ba se fundi, ma pas ati transferimit nga luftetarit e Skënderbeu për 200.000 euro Kristala Bazaj, unë mendoj se ki mund të jetë ai që është më i afërti. Imbas, po, imbas. Nga Trepça të sënën të Partizani. Po, edhe pastaj ai nuk arriti as se të vinte të Skënderbeu dhe të fillon të loste të Skënderbeu, na rritëm praktikisht, pavarësisht se a ishte lojtari i Skënderbeu, marrveshja ishte që ai të përfundon kampionati deri në fund ati vitit me luftetarin e gjurëtarin. Sepse na e kemi bletur kantonin në ati në janar, a i përfundoj sezonin të luftetarin deri në fund, edhe praktikisht na vere se kishim shitur, po negociatet i ka po Skënderbeu. Në qartë. Klubi Skënderbeu, sepse ishte në prononcije E kartonit. Por ai nuk arriti as që të veshte fanelën e Skënderbeut në atë kohë, na e bonëm transferimi praktikisht direkt nga luftetari, ai kaloi te Anderlecht në Belgjik. Kështu që unë mendoj se kjo është një transferim definitivisht si pas me më i bujshëm që ka mund të ndodhe dhe sot kësaj dite unë nuk e di më drejtoni në qofse nga kampionati shqiptar ka shkuar një lojtar në një ekip më të madhe me emër. Do shta ka ndodhur, nuk. Jo, mos më merr për bazë, jo, lutem sepse. Po, mund të jetë një, me siguri një nga më të mëdha. Jo, për nivel klubi, domethënë edhe me pjesëmarrjen në Europë Anderlecht duhet të jetë. Ka qenë i fundit për shembull Skuka te Metz, po Metz ishte në ligën e dytë të Francës. Sa gjuhë flisni Haris, se sa të rëndësishme janë të dish shumë gjuhë për të komunikuar në këtë profesion? Gjuhët janë shumë të rëndësishme në këtë punë që e bëjmë na. Në fakt, unë flasë tre gjuhë të ndryshme, midis cilat është edhe anglishta. Është boshnjakishta që është gjashme me sërbishtën dhe me kroacishtën, është macedonishta që është shumë ma e rëndësishme se sa këto, që i përmenda ma përpara, është ma shumë me bulgarishtën, edhe me rusishtën, që rusishta, bulgarishta, edhe gjuha bulgare, edhe macedonësën, gjuha Macedonas janë shumë të gjashme. Pastaj kroacishta, serbo-kroacishta, edhe boshnjakishta është gati se 90% e njëta, edhe anglishta, edhe gjuha shqipe. Komunikimin janë unë po them janë 3-4, prap, okay. Janë më shumë, po janë me diferencat vogla. Në folët si linguist, dhe më të në folët me familje gjuhësore, të e përse sa gjuhë. Po kryesore për mua që e këmësuar që gjuhën shqipe, kjo është arritje më e madhe e jemi. Flet shumë pastër, gegërisht e bukur. Pasta i shkumbini, partneri e mai, ai flet. Ai duhet flasë besoj edhe gjermanisht. Ai e qanë, ai flet, unë sa e di, 7 ose 8 gjuhë. Haris, ku ndryshon drejtori sportiv nga ndërmjetësuesi, cili rol është më i vështirë? Ta tham drejtën, për mua definitivisht është pozita e drejtorit sportiv më e vështirë se sa menaxhimi i lojtarëve. Pavarësisht se edhe menaxhimi i lojtarëve i ka problematikat e veta, i ka rëndësinë e vetë dhe normalisht garkesën. Po më shumë është garkesa udhëtimesh, është garkesa problemet e lojtarëve në do qaste, edhe presioni i vetë punës për arritje, po nuk jo arritje, konkurenca edhe gjërat e tila. Përsa e këtë pozitës drejtorit sportiv, unë mendoj se është një pozitë shumë e delikuar, sepse ke përgjësi për një skuadër, ke përgjësi për një grup,
me cilën mirësh çdo ditë, çdo javë, çdo fund jave është finale. Kisha thonë, në një klub profesional edhe mirë të organizuar, edhe me klub në cilën investohet edhe tenton arritje, unë mendoj se është diçka kogja e kompleksuar që të bësh një arritje, sidomos arritjet madhe, si që kemi arritur atëre me Skënderbeun, kështu që është një proces shumë i gjatë, kisha thonë, mas pari edhe shumë i rëndë. Edhe njësia matë se është më e shpesh, sepse varesh nga rezultati i çdo fundjave, ose ndoshtë edhe dy herë një hafta një që luën dhe është shpesh. Presioni është në një nivel shumë më të lartë, pra po them varësisht nga vetë ekipi, në çfarë ekipi je, po kur flasim për ekipet ku kam qenë unë edhe ku jam sot, do me thonë flasim për një për organizata shumë të mira, edhe për klube me shumë emër të madh. Aris, kompania juaj, Serac Sports Management, ka pjesë edhe të organizimi sportiv i klubit Ballkanit Kosovë? Me drejtuesit ja. Okay. Ja, drejt për drejtë ja. Unë jam mik shumë i mirë me Arsim Kabashin, presidentin e klubit Ballkani, ne jam vetëm një mik shumë i afërt i atij, edhe normalisht tu e marr parazisht natyrën time e punës edhe mund të ndodhë një sugjerim, po, e kuptova. Pyetja ishte kjo, Skënderbeu, Shqipëri, Ballkanin, Kosovë, te Dinamo, ku punoni aktualisht si drejtor sportiv, sa janë mundësit për të arritur një sukses? Ndoshta i këti kalibri është pak herët, por që në vazhdim si po programohet Dinamo për të arritur rezultate më të mira? Unë mendoj se Dinamo është definitivisht një emër, është një klub me shumë emër të madhë, me një histori të veçantë, një histori e bujshme, kisha thonë, në përgjësi, në futbolin shqiptare dhe historijës e futbolin shqiptare, me 18 tituj, kampion, ashtu me rallë, dhe me thonë, një klub i duhur, edhe për mua, si drejtor sportiv, edhe jo rastisht jam besoj këtu, një klub me plot potencial, që një ditë të jetë në ato nivele, që unë, si pas me, për një klub si Dinamo, s'du të diskutohet në të ardhmen, nuk po flasë të nuk duhe që të jam prepotent, edhe po them një diçka të nëzituar, edhe them këtë sezon, na do jemi në Europë, ose du të pa tjetër që të jemi në Europë, unë jam nga ato njerës që jam punoj, edhe pres rezultate. Nuk jam nga ato njerës që flasë, dhe pastaj pres rezultate. Punoj pres rezultate. Kështu që predikt, pa me qenë si një form, mos me qenë si një form predikti, por është një klub cili, për cilën s'du të diskutohet pjesëmarrjen në Europë. Pastaj duhet një, di, tre vite në Europë, pak rikthehet ajo eksperienca e vjetër, ose ajo frima e vjetër, që ka qenë shumë apo traditës klubit, që unë jam i bindun që çdo klub e ka shpirtin e vetë, normal, në një farë forme. Shpirti i këti klubit çdo herë do jetë me atë potencialin që çdo herë ka pasur. Sa do të llogarisim, sa do të bëjmë matje, futbolli është edhe punë emocionesh. Patjetër. Prandaj edhe përmendëm fjalën shpirt. Shumë i qartë, Aris, siç duhet, domethënë të vazhdojmë në të njëjtën linjë mendimi. Aris, cili do të jetë kalimi i radhës i pushëm me një lojtari nga kampionati shqiptar për në Europë? Tani kemi të projektuar disa emra me cilën miremi, si agjensione dhe me cilën kemi bashkëpunim. Tani në ndoshta në këtë moment nuk ishte qenë falënderues për të veçoj një që mund të shitet i pari, po besoj se përgjigja kryesore do ishte që të ketë shitje. Qoftë nga ato futbolistë që janë agjensionit, qoftë edhe nga Dinamoja, sepse tash, si që dini edhe ju, mirem normalisht me klubin tim Dinamo, edhe besoj se kemi potencialet dhe mërinda grupit Dinamo edhe për një shqitje të mire dhe kvalitative nga shumë kampionatit shqiptar, normalisht, naturalisht se do mundohem që të jetë edhe pjesa edhe Dinamo City. Pa tjetë do shqitje të mire. Do kete dhe afrime për përforcimin e grupit, mendoj? Po, do mundohem, besoj se çdo skuadër ka nevoj për merkato, do shfrytëzojmë
sigurisht, periudën kur do e kemi atë mundësi që të ndoshta të afrojmë një ditë tre ku e dimon sa elemente cilësor, do mundohem që të përforcoj dinamon sa më shumë kam mundësi në janar, për efekt që të dalim në fund të objektivi e klubit, e këti sezoni. Një kurese personale, si e situata me Ernest Muçin? Ernest Muçi është një letari veçant. Unë mendoj se ai ka dëshmuar që është një letari veçant me shumë kvalitet. E ka dëshmuar shumë herë edhe me golat e ati, edhe qoftë për kombëtarën, qoftë për klubin e Legjës, e Varshavës. Mendoj se është një nga letarët që i kemi jashtë, që cili është në gjysëm hapi për të bënë një livizje. Edhe më cilësore. Përsëri të bujshme edhe më cilësore, edhe ka dëshmuar edhe është në rrugën e duhur, edhe besoj se ai do jetë një... Unë besoj shumë fort që Ernest Muçi mund të ndodhë që do jetë një shqiptar më i shtrenjt në botë. Ky ishte titull. Ky ishte titull. Haris, çfarë këshilla do jepi një lojtari të ri me ëndra të mëdha, por edhe një djalë i ri që ndoshta do të ndjek këtë rrugëtim që tani po përshkoni ju, edhe si ndërmjetësues futbollistësh apo agent lojtarësh? Mesazhi për futbollistët e ri, unë edhe vetë kam 3 ditë. I paç me jetë, Haris. Cilë, po, faleminderit. Njëtashtu çdo të mirë edhe për juve dhe familjen juaj. Kam 3 ditë. Ok, i treti është bebe 10 muajsh, po i kam ditë tjerë futbolist që janë në moshë 11, ma i malli dhe ma i vogl, i mesmi 8 vjeç. Kështu që normalisht tani masi edhe vetë kam djem fëmijët e mi, edhe nga momenti kur u bona bab, e kuptova se sa edhe çfarë psikologji është futbolli e fëmijëve, edhe si i përjetojnë fëmijët, sepse vetë në një farë forme po harojmë çka kemi kaluar. Shumë e qartë. Edhe po harojmë, apo nuk kthehemi kaq mas, por ne aktualisht unë pak mirem edhe me djemët e mi, cilën edhe ato lozin tash për Dinamo, sepse familjarisht ku kaluar këtë herë. Po jo tonë Tiranë. Edhe unë kishte ashtu, po tash jetojnë në Tiranë. Edhe ato lozin edhe për Dinamo, edhe djemët, edhe tani normalisht u e ditë se çfarë rëndësi ka edhe vetë fëmia. Edhe çfarë rëndësi du t'i japim fëmijëve. Sidomos në momentet kur ato fillon të lozin futboll, realisht do shta do ishte edhe një mesazh për mua me më shumë dashi që kisha dashur me kalu me një bisedë me ti për fëmijët që të kuptojnë që futbolli është një shans për të gjithë ne, për çdo njeri. Pastaj talenti, po më shumë kisha thon puna e dallon një futbollist nga tjetri. Shka është ajo që është dëshmuar të puna jem, edhe të eksperiensa me transferimeve lojtarve, edhe qoftë ato në për ekipet ku kam qenë si drejtor sportiv, edhe normalisht unë me pozitën time mirem edhe me akademit, edhe me lojtarët e mosha, të me thonë me lojtarët e moshave, edhe shka është ajo që e kum kuptuar që pjesa më e rëndësishme e një futbolisti, janë di momente. Momenti i parë është që nuk ka diçka që nuk arrihet, edhe momenti i ditë është në qofë se lojtari, fëmija, krijon rrugës qoftë nga këshilla që do i merë, nga prinderit, nga trenjerët, edhe nga rrugës e karrierës ati, rritjet e fëmijëve si futbolist, ose nga moshat kalimi tek ekipi parë, do me thonë, kjo rruga me qenë me plot këshilla për futbolistët që vazhdimisht ato me kuptu që vetëm me punë, edhe me shumë punë edhe sakrificë, edhe me shumë profesionalizëm, mund arrijet gjithçka në futbol. Edhe futboli është një shansë për çdo fëmijë që fillon edhe im shon topit. Për çdo fëmijë është shansë. Asnjëherë nuk mundesh për asnjë futbolist në futbol me thonë se ki nuk bëhet.
se ka shembulla plot sa të duash në botën e futbollit. Që i kanë përgjigjur para shikimeve patjetër. Që domethën kanë filluar me do predikte jo ki nuk bot, jo kjo po pikërisht ato i kanë kapur majat e futbollit pra mri të lozin edhe në Real Madrid, edhe në Atletico Madrid, ku e di un edhe në çfarë ekipe, Ajax edhe ashtu. Me radhë. Kështu që domethën futbolli çdo herë në një farforme e kanë kundërshtuar edhe fizikën. Shumë qartë. Unë po kështu po them, edhe fizikun e kundërshton, sepse kanë ndodhur fenomene si edhe Messi. E luan i biri një doktori, po e luan i biri edhe një hamalli, e luan i biri i një të papuni, por edhe i biri një afaristi. Absolutisht. Nuk do me thonë që futbolli është sporti më demokratik në globë. Fëmia, bravo. Është një diçka e pa definuar, kisha thonë. Një diçka që çdo njoni prapo them e ka shansin e vet. Në qoftë se është beson edhe punon. Këto janë segmente ditë më transishme, nuk është talenti. Talenti është ai që vetëm ja lecon rrugën dikujt. Një lojtari cili prap duhet shumë e dash futbollin, shumë e qen profesionist i pontor, edhe me talentin që ka, me arrit, me adal edhe me boni karrierë. Pastaj karriera është shumë e rëndësishme është në sport, shumë e rëndësishme është edhe fati. Pastaj edhe pak edhe fati jep drejtime. Sigurisht. Pak më e bujshme karriera, pak më e mesatare karriera, apo një karrierë më të vogël. Po si do qoftë që është, për mua, këshilla në fund do ishte që të mbili kësi këshill tamam? Puna. Miq dhe mikeshat pjesës tretë, me shumë detaje, me shumë diskutime, me shumë mesazhe, e mbyllim edhe me këtë le të themi përcaktim filozofik të lojës bukur, edhe të mesazhit për çdo që të punoj, që të besoj fort te ëndra dhe t'ia dal në këtë lojë të bukur. Ishte një bisedë shumë e veçantë, Haris, të falenderoj që ishe për krah me në këtë bisedë dhe shpresoj kushdo që do ta dëgjoj këtë diskutim të mbesi kënaqur, edhe ka shumë të mësoj nga kjo le të themi marrëdhënie e futbollit në këtë tavolinë dhe përpara këtyre dy mikrofonave. Faleminderit edhe një herë që ishe në këtë bisedë. Faleminderit edhe juve shumë për ftesën, edhe ishe kënaqësia edhe jemi atë që të jam prezent në një për mua një kisha thonë emision shumë të veçantë. Faleminderit për vlerësimin. Respekt e shëndet të gjithëve dhe shpresoj ta shihoni edhe ju këtë bisedë me formatin podcast.